Betemi tik pasoja dhe ajo se çfarë ka sjell nëpërmjet reaksioneve, valve, ndikimit të saj lufta e Ukrainës, do ta shohim atë në kundërshtrimin e Ballkanit, konkretisht atë të Kosovës, sepse po shihen në rrafshin politik dhe atë të integrimit për afrimit me Bashkimin Evropian dhe NATO-n, siç përcollëm dhe informacionet pak më herët, do të zhvillojmë pikërisht për këtë temë një bisedë me profesor Suleiman Mehazin nga Tetova për të kuptuar se çfarë po përjeton Kosova dhe si po e sheh ajo këtë moment. Profesor, mirëmbrëma. Kënaqësi që jemi në komunikim. Mirëmbrëma. Faleminderit për kohën. Ne po shohim një, le të themi, një farë shqetësimi në politikën e Kosovës. Ka një vizitë zyrtare të zonjës Osmani në Turqi. Dëgjuam zotin Albin Kurti në parlament me një apel ndaj Bashkimit Evropian dhe NATO-s që sa më shpejt Bashkimi Evropian të afrojë Kosovën brenda saj dhe NATO gjithashtu të bëj pjesë të aleancës edhe Kosovën. Kjo vjen e gjitha në një kontekst caktuar, sepse në Ukrainë ka një konflikt armatosur. Si duhet ta shohim gjithë këtë shqetësim nga Kosova? Lufta në Ukrainë, disi Kosovën e ka avansuar politikisht edhe nga ana politike edhe nga ana diplomatike, tashmë atë që ka bërë Miloševiqi në Kosovë, tash Putini po e arsyeton para botës atë që ka bërë Miloševiqi. Prandaj, si asnjëherë më parë, Kosova nuk është më e avansuar se tani. Tani më Kosova i jepet të drejt Kosovës që sa më shpejt Kosova e Serbia ta njo Kosovën, sa më shpejt që të pranohet në instancat më të larta botërore Kosova, të pranohet në NATO, jo vetëm kaq, po kjo luftë e arsyeton edhe Ukrainën që edhe ajo ta njohë sa më parë Kosovën. Kështu që asnjëherë për ballë Serbisë, Kosova nuk ka qenë më superiore se sa tani. Duhet shtojmë këtu, profesore, dhe atë se çfarë Aleksandar Vučić ju drejtua qytetarëve të tij jo më larg se sa dje. Pra Vučić i druhet dhe i trembet një largimi të Rusisë nga OKB-ja. Çka do të ishte largimi praktikisht edhe i mbështetësit më të madh Serbisë, apo jo? Në këtë kontekst janë shtuar pikët për avancimin e mëtejshëm të Kosovës në kontekstin për cilin po flasim? Me siguri po. Serbia dihet, në qoftë se është Rusia e dobët, edhe Serbia është e dobët, veç dje e vërejtëm në OKB, ku Serbia nga, jo se nuk e do Rusin, po nga friga ekonomike, nga friga e asaj se jo vetëm që në të ardhmen mund të përjashtohet nga OKB-ja Rusia, por në qoftë se ta kishte përkrahur Serbia, atëre do të vinte radhe që edhe Serbia të përjashtohet nga OKB-ja. Kështu që mangësia e Rusisë në OKB do të bënte që do të mbetet vetëm Kina, kështu që Kina, këta fuqit e mëdha do të ndikonin te Kina, ashtu edhe Vučići tha, dhe do të vinte deri te njoja e Kosovës. Pra, Serbia nga friga këtë e bënë, po ata shpirtrisht janë me Rusin tijet, ajo, shka ku i vetë vetës, për ta shpëtuar vetën. Pam një vot pro për rezolutën dje në OKB, ndërsa për sankcionet, Serbia u deklarua dhe u pozicionua kundër, pra, për sankcionet kundër Rusis. Për normale, kjo të regon, më shumë anon, dhe vëton, po që se shikohet, a vota është më e madhe që kanë votuar pro, apo sankcionet, Ukraina, sot vota ka nevoj për sankcionet ndaj Rusis, e jo për vot, puna e madhe në qofë se nuk do kishte votuar Serbia
edhe pro kundër. Nuk prish punë këtu. Kjo tregon se Serbia është me ende është me Rusinë. Fati e bëri që pastaj edhe neglijenca fajtor për agresivitetin rus të Putinit, janë edhe europianët, edhe BE-ja është aty, edhe NATO është aty, edhe SBA-ja. Ne dim se SBA-ja me Trumpin shumë e toleruan Putinin, edhe BE-ja ne e dim se ishe kancelaria Gjermane Merkel një fjalë nuk foli për Putinin. Kështu që edhe NATO-ja bile kryetari francez Macron e nënçmoi NATO dhe kjo NATO-ne edhe kështu që tash kur e pan se puna serioze, kur e pan se këtu nuk bisedohet për një luftë lokale, por për një luftë idesh, i luft ndarjesh globale të perëndimit me një anë dhe të lindjes me një anë. Profesor, me gjithë kritikat që edhe ju, si shumë analistë të tjerë, po i përcillen, po i jepni perëndimit, Bashkimit Evropian, NATO-s gjithashtu, në kontekstin e Kosovës, duke parë se çfarë pozicionimi ka padur nga Evropa, sidomos, në vitet e fundit, në vitet e shkuara, përse tani duhet të kemi shpresë? Pa, duhet të kemi shpresë. Çfarë është ndryshe tani? Gjithmonë mund të ketë një ndryshim kursi nga shtetet evropiane. Shko, në qovë se edhe tash, evropianët nuk duhet tash të qartë të jenë. Nuk duhet të dyfysht, me ideologi të dyfysht, në qovë se krimet janë bërë në Kosovë dhe në Bosnjë, edhe tash bëhen në Rusi, në Ukrajinë. Dhe tash nuk dhjetë, jo Evropa të rije, ashtu duke ndetë, jo tjetë me një anë, një ere me këta doket, vrasje, doket, dhune, do heshtim, kurse në anë tjetër, aty nuk heshtim. Pra, kure panë punën se doli serioze punë, këtu është kjo një luft, këtu bon luft një fuqi e madhe, e cila me teritor në botë është ma e madhe, e cila me naftë dhe me gaz është e para, e cila ka bombat atomike, bërthamore, ajo e para, kështu që kure panë, Evropa duhet të ashenë, NATO-ja, Evropa dhe SBA-ja, e kështu duhet të jenë pak më serios, ndaj dhunuesve, ndaj agresorve, duhet të jenë të ashpër dhe decid. Nuk duhet më të pritet, si ku në Kosovë, hapur shihet genocidi në Kosovë, ata asë që një liberalizim të vizave nuk ja japin Kosovës, se jo më në basinë evropiane apo në NATO. Kështu që besoj tash e tutje, Kosova ka arsye, ka argumente që vetëm që i duhet kryeministit Albin Kurtit dhe presidentes Vjosë Osmani që të jenë pak më të mençur politikisht dhe në diplomaci dhe kërkesat të jenë të arsyeshme dhe unë për vetën time ne mendojmë se asnjëherë Kosova nuk ka qenë në pozicion më të mirë se sa Serbia. Unë nisit bisedës sonë, profesor, ju pyeta për atë shqetësimin ose frikën që po shihet tek leadershipin Kosovë. Ka dy zhvillime mjaft interesante për cilat dua mendimin tuaj. Zonja Osmani, si që përmendët ju, ka zhvilluar një vizit zyrtare në Turqi, dhe këtu ka marrë, le të themi, një po, një mbështetje, sa i takon shtetit turk për të dhënë një farë ndime për Kosovën dhe pëlqimin që Kosova të bëhet pjesë e NATO-s. E njëta gjë ka ardhur dhe nga Kroacia. Mund të jetë ky mekanizëm, le të themi, drejt ecjes përpara të shfrytëzojnë këto dy shtete mbase një farë lobimi nga ana e tyre? Po, me siguri besoj se Turqia është me fuqi, NATO është e dyta pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe
Vetë Erdogani tha se kam një qik autoritet në NATO që të antarësohet Kosova në NATO. Kështu që besoj se vjosa që shkoj atje mori një premtim nga kryetari Erdogan se do të bëjnë përpjekje jo vetëm që në NATO, po do të bëjnë përpjekje edhe shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën ta njohin, e kështu me radhë, me siguri aty janë ato shtetet evropiane, e kështu me radhë, edhe Kroacia dihet se Kroacia është në koalicion me Kosovën kundër sërbëve, dhe të përmendim dhe një mekanizëm, nëse mund ta quajmë kështu, pra një apel i është drejtuar vendeve skandinave, Suedisë dhe Finlandës, të kërcënuara së fundmi nga Ministria Jashtme Ruse, pra me të nisur konflikti, zëdhënësja e Ministrisë Jashtme Ruse hapur kërcënoi, le të themi po e quajmë kështu, Finlandën dhe Suedin që të mos shfaqin interes për të antarësuar në NATO. Kosova pretendon që të bashkohet këtyre shteteve dhe të shkojnë si një grup shtetesh në derën e NATO-s. Pra mund të vlej ky si mekanizëm? Me siguri shkaku se shpëtimi është NATO, në qovë se në Ukrajinë fiton Putini, ose më shkurt, po që se edhe një muaj ditë zgjat lufta, me siguri mund të përhapet edhe këtu, në Kosovë. Mund të përhapet edhe në Bosnjë, mund të përhapet... Parsorë është afrimi me NATO, në thoni ju, sa i takon çështje sigurisë, më te ka pret koha, nëse mund të themi kështu për antarësimin me drejtat plota në bashkimin evropian? Pikë së pari, Kosova me sigur do jetë sigur të hynë në NATO, para se në bashkimin evropian. NATO e jetë një sigurisë të jashtëzakonshme Kosovës, dhe besoj se Kosova asnjëherë nuk ka qenë më e pozicionuar dhe nuk ka asë një farë shqetësime, unë nuk shoh shqetësime. U shoh një përgatitje duhet bërë, një përgatitje e armatosu politikisht në diplom, kështu që këtu është problemi se po që se nuk marin forës, nuk reagon edhe NATO-ja në ani se nuk është Ukrajina, edhe Kosova nuk ishte në NATO, por NATO-ja reagoj kundër Serbisë. Kështu që mos të presim shumë vetëm mendima, vetëm po në qopse edhe Shëvaja fundit, sa më shpet që NATO të reagoje në Rusi, aqë më mirë bota ma e qetë do jetë. Ata nuk do rinë ratë. Ajo tu bëhet rikthehet pakti i Varshavës. Luftë bëhet për paktin e Varshavës, të rikthehet. Kështu që në qovë se nuk reagohet, nuk fuqit e mëdha, seriosisht nuk reagohet. Këtu nuk bisedohet, nuk ka fjalë këtu. Pushka kur krisë dalet politika. Këtu armikun duhet eliminuar në atë mënyrë. Profesor Suleman Mehazi, unë të falenderoj për bisedën që zhvilluan bashkë dhe minutat që gjetët. Falenderoj shumë, falenderoj.